Madje gjitha. Gjitha, absolutisht gjitha, e që edhe ato përmes engjëve e kum përjetu, edhe përmes frymëzimit e kum përjetu, edhe përmes ëndrave e kum përjetu, dhe kum përjetu disa gjëra të cilat nuk i tregoj në asnjë mënyrë deri të vdes në këtë dynjë. Shkojmë te rrethimit. Pastaj i the shpëtimit që nuk po shkon. Si ju arsyetove? Ai më thirrën telefon dhe unë i thash që nuk po më lejohet. Madje kur e kum thon këto publikisht. Shpëtimi. Jo, ai e kuptoi sepse ai pak a shumë ka pas e ka nuhat të vërtetën time. Qysh më erdhët, sepse kemi qenë rrjedha të karbonit. Tash që kjo arti un a xhelozon ai? Nuk xhelozon, nuk besoj që xhelozon, sepse ai moti më ka thon pse nuk shkon dikun tjetër. Do shta e këtë gjuhë në emision, po une po të regoj këshu drejt, zgjedhja nuk ka qenë do mos do shmërisht, pash mangë shumë, jo si okay. Imperativ i kohës surreale, që pi une, që se si, po... E tani, pse te un, edhe si e ke marë sinjalin? Zot i madhë, gjelëshënu e thash që komunikon me disa njerës për mes forma ndryshme, që për mes ëndra, për mes engjëve, për mes frymëzime, për mes asaj që ty të vjen shpirt nishë me bua me realizu, por këto e në gjutë shumë thella, të cilat nuk i shpjegon dot gjuha e shkencës, sepse shkenca mund të më fol për 6 shisa për shembull, për 5 shisa në fakt, po për shisën e 6 që është ndjeshmëria, që lidhet me shpirt, nuk ka mundësi vetëm spekulon, por nuk ja qellon asnjëherë të vërtetën. Madje këto tingëllojnë shumë të pavërteta, por dakord, nuk është më rëndësia ajo. Nasë më së tut. Absolutisht. Për shkak dritave, për shkak temperaturës, lëvizin materiale. Edhe kjo është gjumë. Edhe kjo është gjumë materiale për shkak asoj, po une e shopa më ndryshe. Nuk tregove, si e more lajmin, pse me ardhë në Libero? Une, të thëmë drejten, pa ta mendu... Sepse ne kemi komuniku para një viti, e të këmëton, kur mund është me ardhë? Po. Ke thonë, jo, nuk më lejohet. Pastaj më the, e tash po më lejohet. Me që më the, me që shpalose vetë, kur më pa të thirë telefon, unë e pa të thonë që nuk më lejohet. Edhe të këmë thonë, oke, nuk lejohet, kur të lejohet, më kalëzohet. Mandej, kur unë e deshta me realizu këto të shtatin, edhe e thira, ma djeve në telefon, kur i thashtu njëm gati, shpëtim, a i metëm më telefonu mu mas të disa dite, edhe më thirin telefon, unë i thashtu nuk më lejohet. Sepse unë e kësha marë sinjalin sincerisht për i të madhe të që nuk realizohet, nuk pëmë realizu. Ma dje, për Liberon, e ku marë direkt për i të madhe të në mënyrën se qysh Zoti ma ka shpjegu, e për cilën nuk e të regojdo, sepse nuk kuptuot kjo, sepse nuk përderisa ju nuk e përjetoni, që e thash pak merët, nuk e kuptoni kjo. Duhet me përjetu ato që ka unë e përjetoj, ma ndej jemi në një binar... Mirë, ke marë sinjal që kanë me qenë këtu zonjat, zonjushat, bendit, gjitha këto? Miloni ti përshëndes zonjat dhe zonjushat, përzemërsisht, nuk në detaje, e thoi një fjali shkencëtar, në detaje qëndron djalli, kështu që nuk duhet të futëm në detaje se kush ka me qenë, kush nuk ka me qenë. Okej, ke thonë të shpëtimi, me qenë se e përmendet, ashtë? Po. Se je i dërguar i Zotit. Po. Po nuk e ke shpjegu më tutje. Si je i dërguar i Zotit? Ne... E din që kjo është shumë tronditëse, si deklaratë. Tri cilësi janë të hipokritit, ata të cilët kanë një...